se shkonja ime rosh në dashuni. A, se shkonja ime rosh në dashuni. Hej, se shkone moj, o, imja je. Hej, imja je moj, deri sa. Mira, zëshkone, zëshkone. Po. Zëshkone, a, pion tin. Të dyat. Po? Edhe brune. Edhe brune, tri. Tash po i ndrojnë në gjyrat e flokve. Aha, një ti njeri. Një ti njeri, po. Po, du më thonë e ki. Po. Po, më i pion tin me sy të zi. Edhe ti e ki, ja? Ti ta që ki më apo që të video. Që e bëk të ta bom, se unë. Hajde, shkuj. Pa, hesim, pa. Hajde, se. Pa, e ka shtë Vëllipojës. Vëllipojës e paska të dashore. Vëllipojës? Prishtinës. Prishtinës. Po, vëllipojës? A kesh bëllë nëjë sanë nga të vetit, nëjë tokë, nëjë plashtë të vetën, bëllë? Po, e të kiti? Të shëngjinit. Shëngjinit. Mirë. Një batë vëllipojës, da? Po, në arborë? Ja. Sko ka ka dikë përsh, asa jo. A më përshim një iherë? Jo. Shko të nalë frima në arborë? Po ka dalë dhe se së këmë bozë gjëtore. Sa parcelete qashin gush për veshën qika, sot frima për të dohët. Që veta to, e i ka punë të mirë. Le, krejtë, së po këtë gjopë. Së pas ka gjopë jush? Pse jo? Veta to, vete këto, me lipoj. Me shok nuk qo o tjetër. A përshë që së përdu më të kalëzu? Po dhe? Nësë zgatë. Një ma? A u shtirove tja? Ishtë dhe herë për fillimit këtë fizikë. Ishtë dhe në oksigen, është lirë gjithë shka. Së më një fotografi, Olti, kemi qenë pushim në kur ka vdek një legend tjetër e artit Kosovar, Ramadan Zapluzha, Sper Murizi, Verës ka vdekur. E aja është gjysh ishtë idealit, kjo nipi i Sper Murizit. E dhe, kemi për zgjedhur, a ku mi pakirëm atë, Në lështë të? Po, i pangopëri për vetë doktori pacientin, hajde. A ke dhe ndo një dëshirë të papljotësuar dheri me tash, dheri me tani? Pacime do të me kam betur me rakë zhigë që nuk munda të bëjmë edhe deputet. Kajti ka pravu. A deputeto, du më thonë, zanoti ma i lotti. A që paguhet mirë? 1.000 kusur ish rroga. Starti. Plus honorash ka ju merë mështërive kështu për punë dore. Urna? Sa është kur gjojnë nëse përnojnë, që faktë përnojnë, më tjaki, pa që fa luft të bojnë, kush përbojnë deputet e kryministre, dojnë mena hongër, mena hongër, mena hongër, pa pjekë. A ma vëtër, a ke pa?
A ki pa politikanë? A ki pa masnaj që për shukatën. Masnaj zoni s'lodhen, heqë, në përfushat, ta mosh kamarojnë, nuk lojnë, emisione pa shku, shkojnë edhe në emisionin që s'ekzistojnë, ullët aji, po. Masnaj gjojnë shpetë e shpetë i moderatorë, janë gjesin jemi në emisionit, vishë sa për ta. E tjera, tjera. A ki kujtime, a mban man të freskët a kujtimet? Këm shumë kujtime po. Prej gjyshit, prej gjyshit edhe jëm rrit, edhe këm kalu shumë kohë me gjyshin, edhe mbaj mend qysh prej vogël, ende pashku në shkollë, ka pas dëshirë që me u marrë edhe me artë pak edhe me qenë në drejtë shkrimi mirë, pastaj në kohën kur kom qenë në shkollë, gjithmonë kom pas bukur shkrim një fletore prej gjyshit, mandej me shku në shkollë, pastaj kam qenë në disa vende ku ka pas ekspozita gjyshi, edhe kam pas sa ka qenë artist prej shpirtit, edhe ajo më ka dhonë mu një loj energjie, okay. Të cilën e barti edhe sot. Dhe sot apë një heshtë mirë, apë do kështë ja ke plëcu bukur disa dëshira gjyshit, si mas nesh po? Besoj që po, vetëm se unë në një formë tjetër, përshkak se gjyshi, e ka qenë profesori gjuhës Shqipe, por ka qenë karikaturist prej lindjes. Po. A i ka zhvillu artin pa morë, karikaturën, edhe për i citoj fjallët e ti që ka thonë, unë këm bo karikatura, këm vizatu, këm bo vija, shkaravina, qka dhe që më ka pas syni. Kështu që me ato që ka poaj, ka dhonë shumë kontribut në vendin tonë, në botën tonë shqiptare, si edhe atë ndërkomtare, përshkak se ka qenë duajen i stripit, ka qenë personi pare cili ka bo stripin, stripi është një liber me karikatura, edhe përveç stripit që ka bo, ai si pas historisë së Marin Barletit, ka qenë i njohur edhe për karikaturat të cilat i ka bo për Skënderbeu. Edhe ka qenë thumbues, po ashtu, ka qenë thumbues për sistemin të cilin ka kalu si prej kohës e ish Jugoslavis edhe kohës e sotshme, deri pas pavarësis edhe për çdo gjë që i ka pas të bëj edhe me arsimimin, me kulturën, me edukimin, me shumë gjanat të cilat e kanë prek në botën e artit që të cilën e ka bajt. Mirë po, për shkak të një sulmit të cilën e ka pas në zemër, ai është, ka qenë i fortë, ka kalu, por prapë se prapë vitet edhe mosha ka bët vetën edhe Pëdi. Ka ndrujet po. Vjetë verës, apo? Po. Neve kemi pas fatin me në Meru dhe neve në ka pas falë mësafirë në oksigen. Kemi pas Ramadan Zabluzhën, Ferë Morizin bashkë me karikaturist. Kështu ka qenë një kombinim? Ka qenë edhe Kragi, Agim Krasniqi. Edhe Kragi po ashtu është djali dajës gjyshit. Bashkë djali dajës, bashk. Ha? Kragi edhe vjetë, kemi pas me temë që ashtu, gjdo emision në hadru, karikatura neve që i komentesh. Edhe Kragi është shumë shpirt artistik. Në ftyra të kalzën ati që po. Po. Përshëndetje Agim Kragi dhe familja gjërë e Ferë Morizit, Ramadan Zabluzhës. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe prej ju dy logopedve sonte që në shpaloset edhe këshilla profesionale, po edhe diturie dhe pozitivitet. Në oksigen. Ne falenderojmë sponsorët, Evro Targetin, Evro Energjin, i cili gjithnjë kërkon bashkëpunëtorë që të punësohen me paga të dinitetshme. Kish ka mëson, kish ka punon në Evro Target dhe ki pse krenohesh se luftohet për rinia mes me na ik. Bravo, Altredi, i cili, do më thonë, është i njohër për ndërtime kualitative të banesave,
hapësirat e zbavitjes, pushimit dhe terasat e gjelbra, jam vetëm disa prej karakteristikeve të cilat i shtojnë vlerën kompleksit Linda Premium Residence. Do më thoni, kushton rëndësi edhe gjelbrimit, edhe oborrit, edhe parkingjeve dhe të gjitha. Terasat e gjelbra janë një nisp që kombinon mjetet e bujqësisë urbane dhe praktikat inxhinierike për t'i bërë shumat kodrinore urbane më të qëndrueshme. Kjo e bën kompleksin Linda Premium Residence një projekt të lakmueshëm, të adaptueshëm dhe të disponueshëm për të gjithë. 0877-770, kontaktoni me këtë numër dhe zgjidhni banesën tuaj. Ndërsa, për çdo riparim në shtëpi, është Mjeshtri dihet. Mjeshtri është për këto punë, kompania Mjeshtri. Çdo gjë rregullojnë dhe në fund ta pastrojnë. Edhe hinë si zotni. Kjo është profesionalizëm. Dhe shkojmë te banka jonë dashur, banka ProCredit, bankë digitale, e cila për klientët e saj privati ofron gjitha shërbimet brenda një llogarie. Pra, një llogari gjitha shërbimet dhe një komisioni vetëm mujor, letë thjesht, banko prej shtëpisë, menaxho kreç shpenzimet tuaja, çka ke, s'ke nevojë paku këtu 10 cent, 30 cent, 50, veç një herë në muaj për këto shërbime. Profi, tamon ç'ç duhet, ProCredit Bank. Faleminderit, dhe tash kena me shku te asociacionet, i pari fillon zakonisht nishi, urdhno dion A, B, C, D. E keni edhe në monitor, Cecili, të e kena sa për pasurim skenes, mineru, skenografin, shikusin e shpia, edhe lojtarë që luin, të na onë të ekrana, sa dush. Ok, shkojmë atre. Atre, absolute. Substancë? Jo, bravo, Dion. Ceni? Pa përmpelqen, më faqe për të ndërprej, përmpelqen natyrat të ndryshme të emisioneve që për nadalim. Në javë, në javë. Natyrat të ndryshme. Substancë a njëjtë. Vazhdo. Ceni? Së një. Ehe, që përshetit ka ta? Buz! Buz Valmorit. O, s'kom qëra pa boj album. E më hikë ata. A mundëm me dhonë zgjidhin e os? Mund është vëqa ki të katë. Okej. Votë? Vezët përmëndonë? Jo. Apo votë? Vota. E drejta e votës. Kesh pak si asë pak të doka qësë... Pak si kësi të doka, apo jo? Jo, mirë. Dion. C3. C3. Shka dullin më këta këtënaj? Që e gjithë mërë djemë, asë për rrijët e në oa? Masë e që i litësën. Tutje? Tutje. Që gjë, a basë e që farë gjeste? Hape. Ani? Ani. Kombëtare. Galdim? Tutje? Dion. C2. C2. Cep. A mu imi përvu zgjidhjen e as fitore? Fitore, komtare, fitore, absolute. E mirë ideja. Jo, galdim. Benje. Benje. Vetulla. Vetulla. A i botë që i ka vetulla, cët? Pak. Puna që ku t'ju shojnë njerëzit në smimë përqeshën e kusha. Sidomas të komtare, thojnë, që e vetëla e të kishë pasë, a ke, a aknoj mirë, hatë beti aknoj mirë, jo, aknoj mirë, mirë për dijet, e vetëla të për në modë, po bëllë bukra e keni vetëla, mi pasën e vetëla të ju, ja, kongë kësha qitë vetëlave. Vetëla ime, si shëqerë, pëse si gajtarë? Të në kanë përdorë gajtarë, ku i ramet? Te vetulla. Te vetulla. Galdim, vetulla. Tutje. Bravo. Adë. Vetulla tutje. Aha, jo, hajde. Adë. Adë, hajde. Adë Gjakova, ushqyse. Qikat e pas kanë ditë, se ju ndreshtë ftyra qikave të abolin e qëtës kështu. Qem djenë, djenë. Jaja kështu shte abolin. Jena shumë të neqme. Së përma asocion heq me onishën që ajo që e kom dhe me. Nuk hup kur gjo, dhejën nësë thu di shka. Okej, materje. Oja. Interesant, jo. Interesant përgjigja. Bravo, bre. Hajde, galdim.
Shumini të hapëveq. Për do një bashku për mdoket, më ka i ze që huva që i hapim në juve. Qa për hapim, Galdo? Dima. A për hapim të shka aja, se vetë qilet kja. Jo më të menu për do zgjidhje, kështu që... Po, pa hap, a? Si qarë pa hap. S'kom qarë pa hap. Aj, aj, aj. Okej. Për hapim A4. A4. Shmimi. Po, zdo më thonë që gjithmonë është shmim. Ka të asë në kanë qasi, shumë? A mundo me dhënë zgjidhjen e asë? Valla, masi nga kjo arë, sonë të tash s'kep shabat bo, po. Êshtë vlera? Vlera absolute, komptare, ushqyse. Dhe qmimi vlera. Sa ka vlerën, kësa ka qmimi. Vlerën mund me pasë shumë, qmimi në keshë. A ka drejtë edhe një? Kjo a keshë ka drejtë. Kjo që tash me dash, neve, këtëve në ndronë grupin e gjakit. Vazhdo me qëllu. Me thollë, jo me hapë mo. A ki zgjidhe për cenë, për shemë? Për cenë. Të botës, i botës, të botës. Cep, buzë. Buzë në kuptimin jo dashurorë. Po, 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 po. Duhet me qenë diçka me... Po, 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 ishme se zgatë. Me breg, breg det, diçka. Shkak se... Bukur si qashtu, bukur si qashtu. Cepi botës... Fol. Do it. Po e të regova si breg... Ti ka thu diqish si breg, ku përthu i ka thu qash me tu që mu përmdo kërë që i kështi bëgjoma. A, jo, jo. Jo, e hapim një dion. Okej. Bërë dy përthu dioni. Partia. O, me vetulla dhe me kërës. Po thom, jo. Dion që të vetla i kitë që tërkuja tuja se të shushë si ngushtin ka të rejnë. A për të vrajnë? E ku ngushtu rrypin e vetla. Hajde, Dion. Djekësta pa ka? Nice. Ska lidhje. Jeni mojë më fundë, kërgjoj 4-6-7 ersh. Mi provu të cenë poli. Po e të mira për e ki i detë, valoj dytë po dëbukra, po jo në këtë rast. Ose jo në rastin thonë, po këta përmëpërqeshin këta. Zaplujo dhe këta, fil me thumbu. Me thumbu. Që? Tash? Hajde të hajtë këllë dhe vetër, hajtë. Hajtë që në këty 20 e sa vetë për të presi, a një këllë ty, hajtë. Hajde dhe. Hajde. Sabër që të selamet. Sabër? Hapet i një, në eve në ashtu atë sabër. Dhe një. Dhe një. Luftarake. Tu në lapeta? Mhm. Më kanoll për pak maherë, të lidhë, dhe një. Shikur me... Që, dhe, hajde me shkut me janin tonë, qëto, se shtu ove anë i të meshme, me kreti dirë, hajde shtu, hajde shtu, ljështu. Që? Qa kështë e tonë? Luftarake. Që bojnë të farvallë në fil, këtëjmë. Që bojnë të farvallë në fil, valë. Pëllë. Zgjidhja des shtetë. Shtetë luftarakë. Apo më nënë qështë? Jo. Po. Ta këshyëm. Vetëllë në ngushtin. Shkojmë me B3. B3, a? A D? A B? B, B. Ana. Hajde, mo për dijet që ka për lypim qëto. Cilin do që ta thu dhe më smja që luqa, se i doli ma me. Cila? E majt. Ja! Hajde dhe shansë për ta apim, si qina? Bravo! Kjo sa logik, ha? Jo e majt, e djath. Bravo! Hajde vetulla. E djath, ka thonë. Për B. Hemisfera, e djath, të koka një vilë. Vlera dhe e djath. Mi provu edhe
të ceja nuk kam ide. Hajde, të ceja është kalofon? Të ceja nuk kam ide një herë. Të deja kine ide? Të deja kam arm. Jo. Galdem? Dë katër. A u pjek piti, ashtu? Për delë në banjes tonë dhe se tash e rritë. Po. Që ashtu? Ekipore. Ekipore. Tutje? Tutje. Dion? Djekës të Albera? Pak mbi mesatare. Dion e hapim njës? Gjithpon du të me hapë një. Gjithpon. D-dë. D-dë, okej. B-dë. Dimërore. Luftarake. Veshje. Veshje. Veshje luftarake, veshje ekipore. Jo, mërburë. Galdim! Në ekip përduhur një... It's okay, bravo, po... A mundem... Mi hapë! Mi hapë! Gjës qysh? Së katër... Së katër... Pasuria, hajde! Zgjidhja e des... Sportet... Bravo! Ekipore, dimrore, individuale... Ekipore, luftarake, okej, hajde! Te ceja... A ka pasoni qyke, yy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 
fundi. Edhe pak, tash pak ma kështu, fundi me buzë ose me cë... Skoj. Përfundimtarja, me notash. A keni gjetë? Djerë ma parë, E. Që e gjoni e doni për gjysë. Qëfar sporte, jo zakonshme. Jo zakonshme. Sporte jo të zakonshme. Sporte me qikish 12.000 kill. Kry, bua, kush përfiton. Me kësy pi honës më kry në oqean. Qëfa sport, jo qaj? Ekstrem. Bravo. Vlerat ekstreme i keni mësun, sidomos shkenca eksakte, ose në ekonomika. Ekstrem e djatha ekstreme. Ekstremi është në skaj, s'ka shmërisht, dhe sport e ekstreme është kjo palidhje. Asociacion 2, galdimi i pari, djekësta asociacionet. Hajde, ABC 2 galdim? Ani. Ani. Veprim, veprimi përkëthyrën nga një gjuhë huaj. E lasht, po. Mësojmë pak edhe na. Tutje. Tutje. Otre. Otre. Akt. Qëto do është në fund të zgjidhe? Human? Bravo, jo, bravo. Bravo. Galdim? Bënje. Bënje. Boshti? Për zgjidhjen e as gjyqë. Gjyq, akt gjyqësor dhe jo. Veprim. Jo. Okej. Hajde. Tutje. Tutje të Dioni. Shkojnë me A2. A2. Klasike. O. Vepër, edhe pëse është onishë, është veprim, vepër. Jo. Cënje. Cënje. Mënyrë. Në më një mujë një mojmë. Zgjidhja e bes numerike. Poshti numerike. Po. Jo, bravo. O. Djan. Shkojmë me B3. B3. Numër. Matematika. Jo, okej. Galdim. C3. C3. Prelinguistik.
Jo verbal. Tutje? Tutje. Hajde. Jo verbal, me shenja, me gjeste. E hapim një? Okej, shkojmë me B2. B2. Talenti. Djem, se harrova më thonë, ti javën që shka shumë kum pas punë, fallë, kum qitë. A, keni që shumë qitë, fallë, fallë. Fallë. E para shua fatin. Vish një reklamë e bom javën e kalune, sa njëri para deres, tu kajt, ti ma kip shtu jetën, në të qitë fallë 30 euro. Ma ma shtrej njerës duk njoqa. Mirë shumë, punë në dhajo është. O, mërdën do inspektora, ase ju qita falë atë në thash kini më bu kretë deputet, u flakrun, shkun. Po, të më kanë ardhë. Të le farë profesionë e kumë pasë, dje 3-4 doktorë. A kena me doktoru në Oxford, më bëjke? Se ishin para diplomimit. Po, mërë, 30 euro dhe atë në. Një fizicien kje interesant, e shqiptarë. Bravo e koftë, hajtë. Ati që është me jopë zhidhi, a? Falë, ma shka dusha, lajre, se më lëdhë që tash më shpirtë. Ato më majtë shpirtin gjallë, ju mubi ju prejtën juve dhe në dytë njëtës. A gërë. Si di poshë, qëfar talenti? I madhë, kështë të tunë. Jo, numër i madhë, okej. Galdim, e hapim një? A4. A4, amfiteatr. Sken. Edhe pak. Skenike. Edhe pak. Pjesë o skenë e qësaj. Skenë o pjesë e qësaj. Akte o pjesë e qësaj. Ka qësi klasike që thurët një vargje. Për parë është lujt një amfiteatr, tapten, butrinten e për Roma, në pranë e teknaj dhe quhet. D. Skena, luhët. Shka sheti në skenë, mërbur, po të shka në skenë? Aktor. Drama. Pik. Dhe zgjida përfundimtare, hajtë, së të dhe ashtu shtu urgun me lë bateria. Zgjidhja përfundimtare? Po. Ju më shkoj më të po që farë, hesë në qëllë. Tutje. C4. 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 Masiv. Komunikim. Bravo, brabur. Bravo, brabur, mënyrë komunikimi, komunikim verbal, komunikim me sy, me gjeste, komunikim quët prej linguistik, dhe komunikim pasit. Ta përvej gjithën të fundimtore, teatr? Teatr, jo! Hajde, hajde! D2. D2, bravo për lojën, djem. Adreot, 3 pika, pilup një fjallë. A dhe mërbur se i bot gjendë të qikat, ljaku, lëdhën e. Shënë dhu? Ju një armë mërbur s'pi Dubajit, ohohoho, në të pritë të jo halili, jo konga, jo piktura. Që qikat, a di qëfar burrat gjeloza i kanë. E ka do një ka vjehren, mo kjo, ma i linda, ku o klugi kryjë si t'hin. Ha? Për zhidhja për dëni, nostalgia, e Adreot, për Adreon. Jo, nostalgji kemi që të gjithë, po, ata si do mës diaspora. Hapim një? B4. B4. Faktori. A dhe mon që ta përman një ave kalune moa i. A dhe me ese, që shko me hi Valboni në shpison të pi grusë, o doj. Tutje. Valboni më dhëtë me këtojnë me një bojë për shkojnë në ti. D3. D3. Syve. Zgjidhja e bes është X. Bravo, demo! Pas ka një fans që atje njëllë. Poshti X, që tha parës numerik, apo? Talenti X-i është numër 10. Në Romak, o tjera, hajde.
dram, dzë, komunikimi. Ose falë për den. Kesh të mendu, por... Ka shku menja me mendu, a? Po. A pi thoni fjallë? Mujte, mas poj me thonë tutje, mas ne mi pi ujnë. Jo mi pi ujnë, mas ne me thonë tutje, me na hup ko. Hade marmuzës, ku zonë qikat me hika, ka dut, me hika borin. Dëni. Dëni. Duart. Shhh, Dion, ashtë dhellë, syve, buka. Dion, s'ka gjoa, cilën onë e preferon mi shtram nuk rytë ku të hanë gjizë me speca? Nërë, drejtë. Drejtë, nuk shkon kështu, a? Ja. Asne. Drejtë. Shë janirë, ta pëshenë, më thonë, ti ki vendosë me jetu drejtë speci nuk shumë. Ka një kështu. Interesantë. Galdim, s'ka gjoa për ti, hade. Tek që të presim gjatë natën. Qështë e ditën, a pëshe dhe ataj ku më mësu me qitë falë, ditën që kimi lip dhe katëshin. Po, dhe katëshin. Zemrës. Zemrës. Lë dhe trunin. Ato më pusë të kalë me pika o vëgjinë, më më bukë, hej! Edhe pse keshë të mendu tash pak më është po konfuzë, përshkak se mendova me qenë larja, larja e syve, duarëve. Dhe mërë të shëfti me mu më eja, dhe mërë se... I bërëk me vete, alë ka i bërëk bilet a hajmë. Ja. Në këputi gjumi, do një këty, në e dhinë? A më i mi thonë... Ti shtim që të shëllë shikus bëja më gojë, këtë për shpia. A më i mi thonë në zgjidhe në desë? Ej, shëllë. Nëse... Vesh me Denishin së më lidhët. Dritë? Cila dritë? Dea? Jo, va. Duar dritë, dritë atë dhe, dritë syve, dritë zë. Hajde! Syve zemrës, që kjo s'pion një mëna? Vendi. Syve zemrës. Syve. Mjeku, jo. Mjeku, mjeku, syve, mjeku, zemrës. Syve zemrës. Atë dheut, o, nostalgjibër këtë je. Dashuria. Drava, dashuria syve, dashuria zemrës. Jo, jo, jo. Dashuria ndaj atë dheut. Qashtë ndaj duarve. Po, duhet mi dash. Po, njokja, shqiponja. Ke, ke, ke! Qfa, ke, qfa tonaliteti kjo është? Ke, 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 ke! Kur që shesh, talava? Ska qo për te, a? Jo. Hadë ma sëm këpote te, ljadhet bur. Na, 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 na. Në, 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 në... Ka plët kongë, më zinë. Për shama dhe kanë, më kujtu so far away from me. Tëndet... Oshtë të një që edhe? O, që ka? O, dhe, e këmë vashta? Digë, hëna, nina, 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 zdi kush është këtë grupë, po është pishtyne. Pishtyne. Ka u të petë. A je bashkë i Gjakovës, a ki i shpinë? I Gjakovës, jenë të. Po a? Bolt një mova. Asociacionin s'pinë. Bolt një mova, për kolonë në ndje. Po në Gjakovë, thojnë, a je bashkë i Gjakovës, a ki bëse ki i shpinë pak si... Largë. Bravo! Largë syve, largë zemës, largë atë dheut. Largë. Largë duart nga kjo punë. Gjoni përfundimtare, na keni gjithë ju qërtë? Jo, a? Sko farë borejke, ma jo. Me të sofrë. Që e halakat? Unë ha morë rrujën për një manë. Ha? Bra ati e ti, mas falë ti. Ku ki qatë defë, Gjemil? E më burë defë, rëllajte. Se në lodhë shpirtin. Qa kela më bo? Gjemil?
Qysh duhet? Baba me gojë, ritmin në ta bëjë kështu. Jod, jod. Regjia po dhe të kujdes se në në YouTube. E të dhekton atë. Këtë kërëm të dishin se, bravo dhe. E në gjë YouTube-a këtë instrument famshëm. Këtë hitet ma të më dhajët botë dojnë të boni me def. A gjëtë të vlo? Jo, jo. Qysh për burë? Më së gotë. Hajde zane që e kene nëzirë, edhe fjale një kolone kene nëzirë. Njësi e peshes 10 minus 39 në del gram. Piti një gram. Gram. Jo kilogram, po gram. Mos? Jo. Ja, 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 që e ju një mova. Hajde. Grami. Larg. Komunikimi. Piloti. X. Drama. Edhe piloti. Edhe ku t'lodhesh, bohesh, fë! Ka të bëjt diçka me... Me kënë, me asociacion. Po, po, me diçka gazbore, diçka që është... Ja... Jo... A dini me lujtë shah? Po. Ka sheh, shu, mas dhej? Shah. Mat? Mat, po. Pat? Pat. Që hajt pati, zari që u dalë, pati. Êshtë e barabart. O burë, shtënja një fjellë dramës, të njëjtën x-it, të njëjtën komunikimit, dhe largë është përkthimi në gjuhën shqipe i qasaj fjallë që përdoret shumë. Wide është gjënë. E, u qunë, po, po. Jo me në lodhë. Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde. Shiko së nërë, në të në mirë. Shihme. Hajde. Shihme. Hajde, hajde, shihme. Bravo, bravo. E që keme me dhe i syfyrë. Super, edhe shpica më përqej. Aja ndisi me misionit për fillimit. E, është ti asociacionit. E, ku e, se telefonin. Shima. Tja, ki marrë që t'jove në Gjakov? Përzajnë shimë në e ditë vitë, gjimin në këmë janë. Hajde, që bo pas a dush. Hajde, hajde, qao, qao. A ki fajde? Po mërë. Hajde. Që është një fashe? Da të tjepë të tjepë, mo. Okej. Po, të fundoj, ka shështë. Nice, ka shështë. Dhe një shështë. Përshëndet ishë kusë ndërua. Hajde, ma shpizën. Alo. Hajde, shpiza, hajde. Shumë. Përshëndetje shikuesi më. Normalisht ka marrë malli që di ofsi mi pa. Emisioni javës kaluar me Alil Matushi dhe Amata dy djemë një uni Gjakovarit për zeri ka qenë një jashtëzakonshëm. Sonë të kemi mësafir poshtu interesant si qdo javë. Halloj një këtua. A keni lemru në shpi, bësa që e keni bujt një avdit. Ku këti ku ke bo parru ti. Që? Era mëkë.
Gjë ofti s'ke la. E së përdoj. Hajde, hajde. Këta artistat thanë hypën nelt, thanë, ja nisim thavë njëherë, zanën që ka kalu një javë. A regjia, pa komunikim e regjia, është shumë shpice, në shto, gjitha onë të kreativitet. Zdi shka lypi unë e këto. Vesh asociacionin në gjithë. Vesh, deshka me pyt, basit që një avë, sket këto, a ju ka dole roga, bile. Kret nga ka ndalë, se nga kanë qu me kësi. Me SMS e ose me. A nja, blojmë adhe javën qëta? A përshkojmë? A duhet gjithë shysh me gjithë na? Pa i tash. Po, po. Tash na, këto i kena mush me pare, me bateri. Që krevate le heka se dështë të budok si një avë qëta. Hajde kapi sa dhe. Po, nësë kumë pak si kandidat e lëtjeme. A te pashe bosit. Kapi që të laptopa, hecë me pare mble. Hajde kamionat, bjerë pije që atuj, hajde se tash të. Hajde hec, lekto, bajo. Hajde pije ullë, hec, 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 hec. Hajde me kush, me li boj, bravo. Hajde, bravo Valbush. A dhe edhe e nishit. Vesho për Velipoj, vesho për Velipoj. Bravo, që vetëm hec. Po dojmë për për për. Hajde. Hajde dolim dytë që tuj stash të qesin këto dhe... E ka të që do? Hajde. Hajde, hec, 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 sa pare ka fitu këta fekara dhe qëtu? Së nga lëdhe? Shri, shri, hëtë, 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 hëtë. Po, shiva. Hëtë. Sa? 4.1 mom. 4.1 mom. Bërë ju, bërë ju 500. E 50, e 50 se kimi lëdhë, thësha grami. Grami. A 5 komo ma po? Piloti. Tele. Telekomanda, telegrami, telefonia, telepiloti, telekomunikimi, teledrama, tele, do më thonë lërgë, në shqip. Telex, ka egzistu dikur Telex i promuj multire dhe në grupin Telex. Qeshu, o qeshtu. A po fshin athën i mirë bas? A kini di më ashtu para për vetja dhe në me lalon neves, a kini lodhë shpirtin? Jo, faktikisht, qëto pare kanë në shkut për fmit në autizm. Bravo. Dhe në thonë për trajtim të fmit. Qa ta shumë adorën, ma në një zemrë, që këta njerës dhe në... Këta njerës dhe në bëmjërë sa. Për zëllon, Gjakovar, falimin derit, shumë. Faleminderit. Që na kriju të rejnë me bodhë. Faleminderit për mundësinë dhe për rejnë. Faleminderit për që të falë që kjenë. Normal, ta shirin qef qikave. Jo, më kanë. Atë kanë, të kanë në qef apo a, se mashtë dhe është për dy gjokera, jo për janë. Përse jonë, mbëllë. Që ku ki ka menë, shëtë të ka menë. Të nderuar teleshikues të emisionit teleshikues të emisionit Oksigjen. Shpresoj që jeni kënaqë edhe kemi bo show edhe keni marrë disa mesazhe prej neve. Jena bo pakur shtu në asociacion, po shmash. Po pa e doni u vesh. Me rëndësi është eksperienca e re edhe ju... A në po më bërra gjopë.